Ata janë e ardhmja e basketbolit dursak. Pasioni dhe vullneti tyre nuk një kufi. Është skuadre e basketbolit të rriturve e ekipit e Uta, aktualisht kryesuese e grupit dhe pretendente absolute për të ngjitur në elitën e basketbolit shqiptar. Vendimi arbitrar për largimin e trajnerit Bekim Abrazhda, i shoqëruar me urdhrin që ai të mos e stërvisë më ekipin e ballatin e sportit Ramazan Njala, nuk ja ka zbehur as pak dëshirën për të stërvitur këti grupit të mrekullueshëm me një moshë mesatare 21 vjeç. Ndoshta ata kanë humbur përkohësisht terrenin e duhur dhe infrastrukturën sportive, teksa janë të detyruar të stërviten për Calceto, por kanë fituar ato që në sport është më e rëndësishmja se kushdo tjetër, forcën e grupit. Kërkesën duhet ta kishim dhënë në mënyrë tjetër dhe jo kështu. Megjithatë, për ta mbajtur grupin vazhdimisht bashkuar dhe pas stërvitje, ne kemi gjetur këto kushte për të vazhduar stërvitjen. Si ka vijuar procesi stërvitor në këtë ditë? Në këtë ditë jemi përkushtuar më tepër tek përgatitja fizike, që edhe ta mbajmë në konstante, dhe jemi mangut tek përgatitja teknike dhe taktike. Megjithatë, shpresojmë, sepse e drejta do të dali, vënon pak, po jam i bindur që do të dali, sepse këto të ashtuquajturit specialistë të basketbolit në Durrës janë shprehur që këta djem nuk mund të nxjerrin dot Durrësin në kategorinë e parë. Në fillim të kampionatit gjithmonë kam pasur kërkesa nga lojtarë, domethënë që të vinë të afrohen ekip, por gjithmonë jam kam ngulur në grupin e çunave nga Durrësi, sepse ekipi ka emrin Teuta Durrës, jo Teuta Tiranë apo një qytet tjetër. Në këtë ditë të ftohta janari, kjo skuadër basketbolli po stërvitet sa mundet, në mënyrë që të mos cënohet forma e mrekullueshme sportive e trashëguar nga mbyllja e fazës së parë të kampionatit. Është padyshim një shembull unikal në historinë e sportit shqiptar, forca e grupit të këtyre djemve, të cilët çdo mëngjes zgjohen me ëndrrën e të luajturit basketboll. Ata të gjithë përmes vullnetit për të stërvitur në një kalçeto, kanë dëshmuar se dinë të bëjnë një kosh me vlerë 3 pikëshe, edhe kur koshat mungojnë, pasi në vend të tyre gjenden portat e mini futbollit.